Andaj e kanë pyetë Sahel ibn Abdullahin, një prej të parëve tonë të mirë, prej selefit, prej hoxhallarëve dhe imamëve të mëdhenj, i kanë thonë, a bën sejdë zemra? A bën sejdë zemra? Kjo është përgjigjë kështu. Thot po, thot, zemra bën sejdë, dhe në momentin kur zemra bën sejdë, për Allah nuk ngritet nga jo sejdë deri sa të takohet me Zotin e saj. Allahu Akbar. Nëse ke arrit me stërvit zemrën tonë dhe me i bo sejdë Allahot, para se të bëjmë sejdë me gjymtyr dhe trupin tonë, me ftyrën dhe balin tonë, a i cili me zemrën e ti i ka bë sejdë për një me kryusit, a i nuk ngritet nga jo sejdë deri sa të takohet me Allahun të barakot. Shënë që farë sfide e malë është kjo? Apo e shënë që farë procesi sfidus është për të gjithë ne kjo? Pra na i vëzër, është shumë rëndësi që ne të bëjmë përpjekje dhe të angazhohemi dhe të bëjmë luftë me vetveten tonë, me nefsin tonë, dhe të mendojmë për këtë ibadet.